Kur kanë kaluar 8 muaj nga tërmeti i fundit nëntor 2019, qytetarët në Durrës vijojnë të përballen me pasojat. Një ditë më parë, banorët e pallatit numër 1118 në lagjër numër 12 në rrugën Abbas Çelkupa pasqyruan në televizionin Adrenet problematikën e ndërtesës së tyre. Ata kanë përfituar nga granti i rekonstruksionit dhe i riparimit, por thonë se shuma prej 5 milion lekësh të vjetër në raport me dëmet, katet dhe sipërfaqet e banesave është e pamjaftueshme. Ditën e sotme, ata kanë vendosur të protestojnë për para bashkisë së qytetit të Durrësit. Mungesa e rrjetit elektrik, hidraulik, dëmtimi i shkallëve dhe i ambienteve të përbashkëta, mos funksionimi i ashensorit, jo vetëm e kanë shtruar ndërtesën të pajtueshme sipas banorëve, por nuk mundsojnë realizimin e punimeve për riparim nga familjarët. Patëm një takim me kryetarin e bashkisë, dhe si përfundim, pallati jon ka dalë DS3. Dhe në aksin ekspertiza që është verifikuar nga inxhinier të komunës, aty shkruhet, citohet, duhet një analizë e thelluar nga geologjia e tokës. E para. E dyta, aty është një shkatrim total, nga kat i parë deri në kat katërt. Ashensorët, pomët e ujit, hidraulikët e instalimit kanë dalë jashtë funksionit. Tashi këta kanë aplikuar për një grant 5 milion lekë, që besojnë që thotë është më mjaftueshëm për rindërtimin e, dhe kjo për mua, jo për mua, për gjithë banorët është bie poshtë, me aty me 5 milion nuk ka bën asnjë lloj veprimi. Ne duam si banorë që rrath parë të vinë të bëhet akuzativi i thelluar dhe ta marrin rindërtimin bashkia nga kat 0 deri në kat 4 dhe kur të ketë tashon ata të mundshme që ku është shkatërimi. As takimi i zhvilluar me kryetaren e bashkisë Mirjana Sako nuk i ka dhënë zgjidhje problematikës. 400 është numri banorëve në pallatin numër 1118, i cili është dëmtuar rënë nga tërmeti i fundit nëntorit. Kërkesa e tyre është një ekspertizë thelluar nga Instituti i Ndërtimit, pasi pallati rezulton me nivel dëmi DS3. Në akt ekspertizën e bërë për pallatin tonë 1918, thuhet në fund që ka nevojë për një rivlerësim tjetër, të cilin akoma ne nuk e kemi marrë, ose më mirë themi nuk është bërë akoma nga strukturat e posaçme që duhet ta bëjnë. Kjo është arsyeja pse ne jemi mbledhur këtu domethënë. Dhe ajo që ne kërkojmë domethënë është që unë përpara se të fus fëmijët e mi brenda në apartament, dua të jemi sigurt që ai apartament më mban. Vendimi është marr, pallati është DS3-sh. Do bëhen riparimet e nevojshme nga natyre, ku riparime ato mendonin të paktën sipas takimit që patën dje, riparime mendonin thjesht stukime dhe jo një të themi një shëmbje të mureve që ka nevojë për të shëmbur, por thjesht një riparim të atyre mureve. Do, situata nuk është aqë e lehtë sa e bëjnë këto të bashkisë. Tani sot jemi mbledhur disa banorë të ballatit, cilët pritet vijnë nga momenti në moment, por t'i kërkuar bashkisë, autoritetit kryetares bashkisë, që të marri në konsiderat shqetësimet tonë si banorë. Jemi i ballat prej 60 familjesh, dhe praktikisht është shpalli pa banushëm. Me akë konstatimin që ka hartuar ekspertët e bashkisë, është kërkuar analizë e thelluar e strukturave të pallatit, gjithashtu dhe studim gjeologjik. Kjo gjë nuk është bërë. Ndërko, vazhdohet me, si shtohet, që vazhdohet me dhënien e grantëve të cilat nuk janë asgjë tjetër, vetëm sa për të kalu radhën. Ne kemi pallatin aty që ai në gjykimin tonë është rrezik shembje. Pra ne duhet parë nga strukturat, duhet parë nga instancat të cilat po bojnë shurdhin edhe në nëzitojnë të aplikojnë sa më partë morim grantin, ndërkohë atje nuk banohet. Në qofë se kjo bashki ka minimumin e përgjithsis për ne si banor, për qytetarët e vetë që e kanë votu, mundësisht të vinë edhe të bëjnë konstatimit dhe të konfirmojnë ato që kanë konstatu vetë, ose t'i hedhin poshtë ato konstatimit. T'i hedhin poshtë, sepse në djenin time ka një vendim të këshillit ministrave që bën fjalë për gjenjen e jashtë zakonshme dhe qeveria shqiptare ka marrë për si për regullimin, zhdëmtimin, apo riparimin, apo rindërtimin, si që është dhe në rastin tonë, palatit, me fondet e bankës botërore me fondet e mbledhura nga gjithë bota 1.2 miliard euro dhe ne na thuhet që duhet të merrni kësi lloj shpërblimesh të cilat janë jo vetëm qesharake, por që ne nuk na rikthejnë dot në banesat tona.
Sipas banorve, situata me të cilën po përballen është pasojë mungesës së një kryetari bashkie të zgjedhur nga qytetarët. Taku me kryetarin e bashkisë, kryetaria na tha që pallati ka dalë DS3 dhe të gjithë DS3-shat janë shpërblyer me grantin 5 milion lekë. Tashi ne nuk na intereson 5 milion, sepse ju s'na intereson, po nuk kemi çat bëjmë me 5 milion, se i kemi shumë të prishura nga brenda shtëpisë. Dhe ju lutem ju si televizion dhe shteti vita kontrolloj ta, verifikoj vetë hyrjet nga brenda dhe çfarë mund bëjmë ne. Dhe façadën, si do ta rregulloj bashkia? Ne deri në 48 kanë shku muret e prishura. Tashi me tërmete po bien prap. A kemi garancinë edhe që tym të jetojmë brenda në shtëpi? Ne këtë duam nga shteti, ne duam garancinë të na japi. Na japi një akt ekspertizë më të thelluar të vinë ta shikojnë dhe atëherë ne do bëjmë si do bëjmë. Po tashi ne në këtë moment ne nuk dim asnjë gjë. Siç që unë të marr 5 milion lekë dhe çfarë do bëj unë ato 5 milion lekë? Ti fillova kryetaria bashkisë. Filloi punimet nga brenda. Si të filloi un punimet nga brenda kur mua nuk më është rrethuar shtëpia? E kam shtëpinë muret të çara, jo të krisura, i kam të çara, është çar tulla. Ndërsa njëri prej tyre tregon se biznesi që gjendet në të njëjtën ndërtesë nuk i është vlerësuar si pjesë e dëmeve. Çudia më e madhe është tjetra, që mua më shprish edhe biznesi aty, më shprish edhe shtëpia. Tani biznesi tim i thuhet që është banes, ndërkohë ku kjo bashki ka 16 vjet që unë i paguj taksat për biznes dhe thot nuk e njoh për biznes. Pra, këtu absurditeti ka arrit në nivele kulmore, nda i bëjthiri dhe kryeministrit që të mos e loj në harres bashkinë e Durrësit, e cila në gjykimin tonë është pa asin loj koke drejtuse, sepse të gjitha vendimet e saj janë deleguar. Nuk mund qeveriset një bashki e cila është shkatërru nga tërmeti me delegim. Duhet kishte një kryetar të përgjegjshëm, duhet kishte një njeri që të adreson të kërkesat e banorëve, të cilët sot janë në rrugë të madhe. Nesër mas nesër do të u hiqet dhe qëraje, sepse ai bonus i qëra, sepse kshu i thuhet. Por Adrianet, banorët deklarojnë se do të vijojnë protestat në kërkim të së drejtës së tyre. Nëse kërkesa jonë për një rivlerësim tjetër nuk merret parasysh, ne do vazhdojmë të protestojmë pothuajse çdo ditë. Protesta jonë sot do nisi këtu dhe nuk do mbarojë, do shkojmë në kryeministri, në të gjitha instancat deri kur të dëgjohet zëri jonë.